E grua shqiptare vjen sot me këtë protest me disa pika që shteti dhe qeveria nuk i ka realizuar. Kena bërë disa peticione kryeministrisë, ministrisë transportit, ministrisë punës, drejtorisë, bordit drejtues dhe as i përgjithësuar s'është këtu. Ne jemi të detyruar por ta bëjmë këtë protest, por t'i thonë qeverisë shqiptare, ja ku i keni portin, që ne nuk futim porto, po vinë me trale ndërkohë treni, e para. Ne nuk futim fabrikë qemendës, që ne s'kemi punë, nuk kemi ku të punojmë. Ne nuk shkojmë në Ballsh, në uzinë Ballshit, se s'kemi ku të punojmë. Sepse nuk dun, është korrupsioni mrena vëlla, nuk dim se si o punë. Nuk në lejojnë. Nuk në lejojnë. Ata që kanë morë me koqesion, nuk në lejojnë. Ne nuk futëm porta sepse nuk në lejojnë. Ne nuk shkojmë Tiranë. Trenet janë 15 trenet që shkojnë deri në Kashar, që nuk i shevem as kujt. Vjen treni nga Elbasoni me 3 vet, shkon nga Elbasoni vjen në Tiranë, në Kashar. Treni 20 minuta shkon e i pasagjeri. Treni nuk shkon po gradec. Atëherë, gjithë këto kanë ardhë, ky indian që kanë punojë te gruas, ka ardhë, sepse neve nuk janë paguar siguracionet. Sa muaj? Kanë 4 muaj që nuk paguar siguracionet. Nuk mojnë rrogët si mas datët se këtumë. Kërkohet me bo përsëri reformë në gurullë shqiptare, që ne nuk kemi as pak dhe akord që të bëhet reformë në gurullë. He gurullë ka paket më të ulta, sëtë për sëtë. He gurullë ka paket më të ulta, sëtë për sëtë. E ka paket më minimale, gjithë paket, mbi 7-8 që përdoj pagumë me paket minimale, që ata mojnë gati i 180.000 lek vjetër, 170-180.000 lek vjetër. Ne kërkojmë që qeveria, në qovë se qeveria, nuk do venjë pikën bi duke regullu akcizën e naftës. Tejë akcizën e naftës, tejë të veshën e saj naftës, të ta të riborsoj të veshën e naftës. Në qovë se nuk do të bëjë këto, greva jonë nuk do ndalët, nasi minut, por do të mojë për shkallëzim edhe më teshëm. Sa punëtor ka sot e kurë dhe shqiptarës kërëtarës? E kurë dhe ka 1.100 sa punojës, por higje 2-300 vetë janë më shumë, mbi 900-800 punëtor janë me kurë. Ne këte e themi hapur, nuk e themi asë, s'kimi probleme politike, nuk kemi probleme asë e lojgjoje, ne në hapë një rrugë në punë, ne këne shqitë kratë e punës, ne dumë pagët, ne dumë punë, ne ipë një punë së tëri, ne ipë një punë, ku të shkojnë gjitha, ku të hajnë gjitha punojës, ku të hajnë se jenë nga 5 vetë, 6 vetë në familje, ku të paguën këto, edhe e rrugët që japë, japë me 7 ditë, 8 ditë, 10 ditë me vënesë.